امي حياتي وجنتي، انت عيوني وبسمتي، حبك شعاع بموجتي، والشعر من حبك يسيل، والشعر من حبك يسيل لقلبي سعادة. السلام عليكم. شكو استندروار باقيا مشيرا دي بغاتي الله تشوفشن بيو. Jemi në emision javor, siç e keni ndëgjuar, që kemi tituluar të jetojmë në Islam. Shikues të nderuar, shoqërimi i mirë, të zgjedhurit për një shok të mirë, kjo ka një rëndësi shumë të madhe për jetën tonë. Çdo individ patjetër duhet të jetoj dhe të bashkëveproj me tjerë. Andaj, pikërisht sonte, me Hoxhën e nderuar, tema është shoqërohemi ata njerëz që kanë frikë Allahun dhe janë të sinqertë. Inderuari jonë, për sonte është Hoxha inderuar Hafezat Daud. Hoxha inderuar, assalamu alaikum dhe mirë se vjen. Aleikum assalamu rahmetullahi dhe mirë se vjen. Hoxha, së pari, a ka mundësit në tregoni se qëka nuk kuptojmë me këtë? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjimein. Falemëndrimet, lavdërimet dhe gjitha adhurimet i takojnë Allahut Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu, krijuesit e gjithësis, Zotit e botrave. Ate falemëndrojmë dhe vetëm për ti fali, mëshirë, ndim, uzim dhe gjitha të mirat i kërkojmë. Salavatet dhe selamet i qenë për nga meri tonë të dashën Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, familjes të ti të pasër, shokve të ti dhe gjithve atire të cilet kanë ndjekur rrugën e ti, janë duke ndjekur dhe do të ndjekin edhe më të tje deri në ditën e gjikimit. Sa i për këtë temës, të cilët sonte do të flasim inshallah me ndihmën e Allahut xhallashan ve xhalla xhelaluhu, vërtet është një temë e qelluar, nga se dihet dhe kuptohet për shkak se edhe në kohën në të cilën jemi duke jetuar është bërë problem zgjedhja e shoqërisë, si duhet ta zgjedhim ata, nevoja për të pasur një shoqëri edhe kështu me radh, nga se sado që të jetë i aftë njeriu, sado që të jetë i pasur, sado që të jetë i zgjuar, përsëri ai ka nevojë për shok, përsëri ka nevojë për një mik, përsëri ka nevojë të ketë një shoqëri. Andaj ka nevojë për një shok që ta këshilloj, ka nevojë për një mik që ta ndihmoj, ka nevojë për një shoqëri që t'i gjendet pranë kur ai ka nevojë më së tepërmi. Andaj njeriu nuk mund të jetojë i vetëm, prandaj është të thënë se dënimi më i madh për një njeri është kur ai ta bën që të jetë i izoluar, pra të jetoj në vetmi. Njëriu, vetë emri njëri në gjuhën arabe, Allah Azza wa Jalla në Kur'an e ka përmenë si insan, pas shumë kuptimeve të cëtë i ka ki emër, apo ki fjali, e ka edhe po ashtu i shoqërueshëm, pra që dhe me thanë, nevoja e njëriut për të shoqëru me dika, andaj i themi insan. Më dje, jo vetëm njeriu, po as shejtani, iblisi, djalli, mallkuar nuk rrit vetëm. Edhe ai kërkon të këtë shok. Nga se, kur Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellaluhu e mallkoj, pra ja të regoj se dënimi ti dhe tjetë zjarëmi i gjehenemit, dhe e la anësh, jashta rahmetit të Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellaluhu, dhe që tjetë banor i përhershëmi i gjehenemit, ai ju këthi Zotit dhe i tha, o Zotë, më lera atër të bëj shok në dunja dhe në ahiret. E Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu ja plëcoj këtë dëshirë, e lejoj, duke i thanë, ti do të bëjsh shumë shok përveç se besimtarve të sinqert, sepse ata nuk mund t'i ke shok t'i as njëherë. Pra shejtani është aji e kundërta që i ndjell njerëzit apo i nxit njerëzit për të bërë punë të këqia dhe për t'i pat shok shejtani në zjarë. Andaj, për ta kuptuar nevojën e shoqërimit, na e shohim ata që në fillim në fëmijëri, kur lindë fëmija, dhe po që se fillon të di, të kuptoj, a i kërkon, i vjen nevoja për të bëhë shok, dhe kërkon shoqërinë e vetë, fëmijërisë, nuk mund të bëhë shok me në njëri i madhë. Por ashtu edhe në shkollët e mesme, në shkollët fillore, në shkollët mesme, edhe po tjetë edhe student, edhe kështu, ata gjithmonë e tregojnë, dëshirojnë që të identifikohen me një shoqëri. Dhe kjo nevojë, ajo që na dëshirojmë të flasim sonte, shpesh herë i bën që apo i shtin ata që të pranojnë çfarëdo shoqërie
tjenë bile bila dhe më e keqa, se të pranojnë edhe veset, cilësit e të këqijave të asaj shoqërisë. Prandaj, detyra e njeriut, apo njeriut të mençur, gjithmonë duhet të shoqë që çfarë shoqërie të zgjedh me këtë kapet, me këtë miqësohet edhe kështu me radhë. Andaj nuk është thënë kot se shoqëria është si ajri i nevojshëm për frymarrje, por i pamjaftueshëm për jetë. Prandaj njerëzit në këtë botë ndahen siç është thënë se disa shok janë si buka, ku pata nuk mund të rinj. Disa janë si ilaçet, kur kemi nevojë kërkojmë, e disa janë si smundja, edhe nëse duam të largojmë ata nuk largohen. Osh, po çfarë rëndësi ka shoqërimi në Islam? Islami, shoqëria në Islam ka një rëndësi dhe një rol shumë të veçantë dhe shumë të rëndë. Ne e dim shumë mirë se Islami është fe e bashkimit. Islami është fe e paqes, Islami është fe e afrimit. Ndërsa ndjenja e njohjes me njerëzit, me shok, me miq dhe shoqërimi me ta është elementi thelbësor në mësimet e dinit të Allahut Azza wa Jall. Prandaj themi alhamdulillah që i takojmë kësaj feje për të cilën Allahu Jalla Shan wa Jalla Jalaluhu pra nuk ka lënë kur asnjë send mangët, pra na ka mësuar për çdo gjë. Bile pra edhe këtu, siç thamë edhe më herët, në mësimet e Kur'anit famëlar, në mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe po ashtu në mësimet e sahabëve, shokëve të cilët kanë ndjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, na kanë mësuar shumë mirë pra se çfarë do të thon, çfarë roli, çfarë roli luan Islami në një shoqëri. Prandaj vlen të përmendet një ajet kuranor ku Allahu xhallashanu wa xhalla jalaluhu në suratul Furqan flet për njerëzit në ditën e gjikimit dhe i konsideron ata si zullumqar, njerëz të cilët i kanë bërë zullum vetes. Shikoni këtu në dunja, në këtë botë njerëzit i bëjnë zullum në shumë aspekte vetvetes së tyre. Bëjnë zullum të këqija edhe njerëzive të tjerë, por ajo që më e keq është kur ata i bëjnë zullum vetvetes. Në çdo sferë, në çdo aspekt. Allahu Gjellëshan wa Gjellë Gjellaluhu zulumqarët i ka quajtur edhe ata njërës të cilët nuk ju përmbajten, nuk ditën se si me kënd të shëqrojnë këtë jetë, në këtë botë dhe kështu u kaloj jeta. Pra ndaj thëtë Allahu Gjellëshan wa Gjellë Gjellalu në këtë ajet të regon ditën kur ata do të pendohen, pra dhe thëtë Allahu Azze wa Gjellë atë ditë zulumqarët do t'i kafshojnë duart e veta. Do t'i kafshojnë duart e veta dhe do të thonë, ah i mjeri unë, ta kisha marë rrugën e pejgamberit, o shkatrimi im, ah të mos e kisha bërë filanin mik, të mos e kisha bërë filanin shok, në të vërtet pasi e gjeta rrugën e drejt, ai më largoi mua prej asaj, e djalli i shejtanit është ai që njeriu e humb dhe e le të vetmuar. Po që se ndalemi pak në komentin e këtij ajeti të Kuranit, wallahi do të shohim shumë njerëz edhe sot e kësaj dite, pra pasi kalon një periudhë të jetës së tyre, ata pendohen, pastaj thonë, pse u bëra mik me filanin, pse u bëra shok me filanin, nga se ai më largoi. Qëllimi, shkaku i zbritjes së këtij ajeti të Kurani Kerimit, siç kanë përmend tefsirologët, pra komentatorët e Kurani Kerimit, kjo ajet ka ardhur pikërisht në kohën kur tregohet një rast i Ukbe ibn Rabihas. Ai, edhe pse i hini dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e donte pejgamberin, e kuptoi se Islami është fe e vërtet, fe e cila është përparimtare, fe e cila të bën që ta jetosh jetën të lumtur në këtë botë dhe në botën tjetër. Mirë po, fatkeqësia më e madhe se ai kishte shoqëri të cilët mund të themi armikun më të madh të Islamit, armikun më të madh të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte i cili ishte Abu Jahli, dhe ai pasi mor vendimin dhe rrugën për të shkuar në Medinë ta pranoj Islamin, edhe vendosi që të shkoj. Mirë po, këtë lajm e mori vesh shumë shpejt, nga se e informuan Ebu Gjehelin, shokun e ti të ngusht, dhe i treguan se Ukbe ka vazhdu të shkoj të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ta pranuar Islamin. Dhe kështu ai doli për para Ukbes dhe i tha, ku je duke shkuar? Tha, jam duke shkuar ta pranoj Islamin tek Muhamedi alaihi salatu wasallam në Medinë. Atëherë Ebu Gjehli i tha, kur ai më mendoj
që e gjetë lumturin, e gjetë kënaqësin, tha nëse ti shkon atje, ma me mu nuk du të kesh punë. Ma me mu asë nuk du të bisedosh, me mu nuk do të jemi shokë dhe kështu me radhë, dhe ki mbet tash mes asaj lumturis dhe asaj të cilë do t'ja bëj jetën të nxirë në këtë botë, por edhe në botën tjetër, dhe kështu u këthi. Pra është histori e gjatë, mirë po, ja që shkaktar ishte shoku i ti të cilën e largoj nga pranimi islamit, dhe kështu Allahu Gjellëshan wa Gjellë Gjellalhu, pra e zbritja jetin e Kuranit, atë ditë pra zulumqarët, do t'i kafshojnë duart e veta dhe do të thonë i mjeri unë ta kisha marrë rrugën e pengë, mos ta kisha ndëgju shokun Ebu Gjelin, por të kishte marrë rrugën dhe të vazhdojnë të tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të pranuar islamin dhe do të thirë dhe do të bërtas, oh shkatrimi im, mos e kisha bërë filanin mik, mos e kisha bërë filanin shok, nga se në të vërtet pasi e gjeta rrugën e drejt, nga se aj e kuptoj. Vëllai, tash kjo ka ndodhur në atë kohë, por po që se i kthehemi edhe kohë sotit edhe pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjithmonë kanë ekzistuar Ebu Gjela, ama gjithmonë kanë ekzistuar edhe Ebu Bekra. Andaj njeriu, mvaret se cilin do ta marr për shok të tij, do ta marr atë të cilët vërtet, edhe pse e ka kuptuar të vërtetën, edhe të punoj pas asaj të cilën na ka mësuar pejgamberi alayhisalatu wasallam, apo do të marr për shok dikën tjetër. Dhe këtu vjen shumë raste, shumë njerëz të cilët nga komplekset e tyre, të cilët fatkeqësisht i kanë nga shoqëria, se çfarë do të thonë shoqëria, edhe kjo i ka bërë që ata të largohen prej islamit. Po ashtu për rëndësinë që jep islami shoqërisë, shokëve të mirë, vlen të përmendet edhe fjalët e Omerit radiallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me ta, i cili ka thënë se nuk do ta kesha lutur Zotin që të më merrte të shpirtin, mos të jetoja në këtë dunja, po që se nuk ishin tri gjëra. Edhe ka përmend leximin e Kuranit, bërjen në sejdë, ramjen në sejdë, dhe po ashtu ka përmend edhe shoqërimin me njerëzit e mirë. Po ashtu Imam Shafiu ka thënë në një fjalë të tij, nëse njeriu katër gjëra ja shtojnë mençurinë, dhe këtu kur ka përmend, ka thënë lënien e fjalëve të tepërta, pastaj ka përmend misfakun apo brushën, pastrimin e dhëmbëve, dhe dy të tjera që i ka përmend kanë të bëjnë pikërisht me temën të cilën jemi duke folur, qëndrimin me njerëzit e mirë dhe shoqërimin me dietarët. Pra këtu tregon se çfarë rëndësie dhe çfarë roli i jep shoqërisë islami. Pastaj kemi edhe një fjalë të një Hamid Al-Qafaf i cili thot kur do ta dënoj dikëm Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu ja dhuron shoqërinë e njerëzive të këqinj, kurse e privon nga njohuria e vlerës së vetë të mirëfillt. Pra ai cili nuk shoqërohet me njerëz të islamit, me njerëz të cilët ja kanë frikën Allahut, me njerëz të cilët e duan Allahun Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu, largohen nga vlerat e mirëfillta, pra për ta njohë Zotin e gjithësisë, dhe ata i lënë në shoqëri, në shoqëri të keqe. Andaj, kur flasim për shoqërin e mirë në islam dhe rëndësin, edhe këtë, nëse kemi ko të them, përshkak se njëriu nuk mund, si shtame edhe më herët, të jetoj vetë. Dhe këtë na e tregon edhe vetë argumenti kur Ademi a.s. edhe pse ishte në gjennet, pra ai kretat mirat i kishte mirë, po e luti Allahun Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu që t'ja bëj një shok, e Allah e krijoj Havën. Kërkoj që t'ketë dikën, ose rastin e Musajt a.s. kur Allah azza wa Gjellë e urdhoj që kojtë e Faroni, Musaj a.s. e kërkoj që t'ketë një shok me veti, Allah ja caktoj Harunin, ose rastin e pejgamberi tonë të dashur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i cili kishte shok Ebu Bekrin, Omerin, Uthmanin, Alion radiallahu anhu, sa që thuhet ndonjëherë i kapte vafukte krahët njërin mbi shpatull njërit edhe tjetrin mbi shpatull dhe thonte vallahi ashtu siç na ka bashkuar Allahu në këtë dunjë, shpresojmë se kështu do të ringjallemi edhe tek Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu. Dhe ekzistojnë shumë hadithet për nga mejë sallallahu aleyhi wa sallam, për edhe jetë të Kurani Kerimi që Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu të regonë në Suratul Zuhruf, atë ditë shokët e ngush do t'jenë armiq të njëri tjetrit përveç atire që ishin të sinqert në miqësi. Për ndaj, kjo të regonë se sa duhet të jemi të sinqert na dhe sa duhet të kemi mendime apo vendim për
të njohur dhe për të shoqëruar me miqt e mirë që e duan Allahun Azza wa Jalla, që i kanë frikë Allahun Xhelashan dhe që janë sinqert. Hoç, sa ndikon shoqëria në përmirësimin apo shkatrimin e individit apo njeriu? Wallahi, kjo është një pyetje shumë e rëndësishme që neve sot duhet ta kuptojmë. Për shkak se shoqëria ndikon shumë në përmirësimin e individit, e një njeriu, por edhe të kundërtën anasjelltës në shkatrimin e individit. Në lidhje me këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka shpjeguar kështu që edhe nuk ka vend më për të menduar diçka gabim kur ka thënë se personi, njeriu është në fen e mikut të tij, shokut të tij, halilit të tij të ngushtë, kështu që shikoni se me kë po shoqëroheni. Po ashtu Ibn Hajeri, Allah më shiroft, ka thënë, njeriu nuk duhet të le pasdore zgjedhjen e atyre që janë të drejtë për shoqërin, nga se shoqëria ka ndikim të skajshëm në tek individet. Dhe nuk duhet të lanë pasdore hajt të shoma të që. Pra është kusht dhe obligim i domosdoshëm që njeriu të bëj përpjekje të zgjedh shokun e ti, mikun e ti, ashtu si që duhet në këtë jetë, por edhe në botën tjetër. Ata njerëz me të cilët ju do të uleni, apo dikush ulet dikun, do të shoh se mund të ekzistojnë vetëm di kategori njerëzish. Ose njerëz shok, i cili do të mësoj, do të këshilloj, do të urdhnoj për të mirë, do t'i rregulloj punët, do të ta çaj dertin, apo do ta përkujtoj Allahun Azza wa Jall, ose do ta kesh një njeri tjetër, nëse nuk është i këtij rangut, kësaj kategorie, do të kesh një shok i cili të thirr në mëkat, të thirr në gjunah, të thirr që ti kish nga ajo e vërteta, të marrësh në përgoj njerëzit dhe kështu me radhë. Prandaj shoku i mirë, siç ka thënë edhe Ebu Derda radiallahu anhu, shoku i mirë është më i mirë se sa vetmia. Vetmia është më e mirë se shoku i keq. Ai që flet gjëra të mira është më i mirë se ai që hesht, dhe ai që hesht është më i mirë se ai që flet gjëra të këqija. Prandaj po ashtu në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ndikimin e shoqërisë, kur e ka përmend shoqërinë, ka thënë shoqëria e mirë është sikur parfumeria. Pra në qofë se shkon në parfumeri edhe mos blif asgjë, mos marsh asgjë aty, ti kur dalësh jashtë do të kesh erë të mirë, parfem të mirë, pra se do të ndikohesh nga ai vendi ku ke ekzistuar. Po ashtu edhe shoqëria e keqe e ka përkujtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është si farkatari, pra si ai i cili punon me xehe, edhe nëse hin ti aty, edhe nëse nuk punon asgjë, vetëm kur të dalësh do të vijë era xehe apo je për leje me diçka, nga se kjo është ajo që ndikon shoqëria e mirë dhe shoqëria e keqe, ose për të mirë ose për të keq. Se sa ndikon shoqëria në individin, është rasti e bu Talibi, gjajajt për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Ebu Talibi, jo ajë pëse nuk e dinte të vërtetën, a thu ajë nuk e dinte se për nga meri sallallahu aleyhi wasallam është besnik, është për nga meri Allahot, për kundra zi i dinte gjitha këta, mirë po problemi se ajë nuk ju dha të hek shahadetin, apo të thot la ilaha illallah në frimën e mramë dhe të fitoj shefatin e për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, kush ishin ato që ndikoj, sigurisht se shoqëria, nga friga se shoqëria që vërë të thonë, nga komplekset që i kishtë ajë ndaj shoqëris, kështu pra ndikoj shoqëria në ata që ajë të vdes pa fjallën la ilaha illallah. Për ta kuptuar mas mirë ti këtë, se sa ndikon, lirisht është mirë që të bëm anke dhe të shofim njerëzit, të pjesëm ata print të cilët i kanë pa fëmijët e tyre që kanë qenë të shoqëruar me shok të këqi dhe kanë thonë sa të mire pa ta djalin apo vajzën, mirë po kur u shoqëru me njerëzit e këqi ma prishi shoqëria. Pse ata e morën e qunë në për diskoteka, në alkohole, vendet të ndryshme, në nxitën të japën duhanin edhe kështu me radhë, edhe filloj të ndryshoj. Por edhe në anën e kundërt kemi njerëz të cilët themi me të vërtet djali im apo bija ime nuk ishin në rrugë të drejtë, mirë po shihinin në një shoqëri të mirë, edhe ai u përmirësua. Pra, mjafton që këtu
të të pjesëm e ta. Andaj këtu është mirë të përmendet që kujdesin e prindrëve për fëmijët e tyre se me kënd shoqërohen. Duhet të jetë një kujdes i veçantë dhe ta kenë si derë dhe ta kenë si gale, pra që me ka shoqërohet fëmija. Kur jemi këtu tek ndikimi, sa ndikon shoqëria tek individi, është mirë të përmendet edhe hadithi, ndoshta të gjithë njerëzit e kemi ndëgjuar. E kemi kuptuar për rastin, do t'i bëj shkurt, për rastin ati i cilit ka vrarë 99 veta, i kam bit, dhe kur ka shkut kërkuje taube të njoni, ka thanë të një hoqë, të një djetari, ka thanë a ka taube, për mu, ka thanë pse kam bit 99 veta, ka thanë jo, atëre kam bit edhe ato 100, pas të shkon të një tjetër, e ajë që ka i thotë, si e urdon, thotë do të shkosh filan vendi, ka taube për të, për ju, ka pendim, por në qëfë se ikish për kësaj shoqërie, do të shkosh të një vend tjetër, atje janë shoqëria e mirë dhe inshallah atje ka me të pranu të obje. Edha i merë rrugën, pra dhe duke shkuar rrugës vdes. Vinë me laqet për të marë shpirtin dhe këtu hinë kundrështim me laqet e rahmetit dhe atat gazepit, se kush do t'ja marë në shpirtin. Dhe kështu fitojnë përshkak se kur mbatet, si është hadithi, mëse zgjatim shumë, mirë po ajë vetëm se ka qenë një hap në anën e të mirëve, pra hinë në ndorën e melaqeve të rahmetit. Qëka do me thonë kjo? Se edhe për tober, për pendim, për përmirësim, pra vleka shoqëria e mirë, e jo shoqëria e keqe. Pra ndaj a ju urdhrua që të shkoj në vendin ku janë njërzit e mirë apo ku ka shok të mirë. Po që ju më herët e përmendet një hadith që thonte se personi është në fen e halilit apo mikut të ti, andaj shikoni me ka përshoqëranë. A ka mundësit në shqaroni pak më qartë këtë hadith? Vëllaj, aj që e ka kuptuar begatin, mirësin, të mirën, nga Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu që e ka bërë tjetë fetar, ta ketë islamin si fe dhe si din, aj do ta kuptoj shumë mirë, do ta kuptoj shumë mirë rëndësin dhe rolin e asaj feje dhe me kanë shëqrojt. Shumë interesantë ki hadithi për nga me sallallahu alaihi wasallam, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpjegon edhe më të tje këtë princip në një transmitim tjetër ku thot mos u shoqëroni me askënd tjetër pos me besimtar. Pos me ata të cilët janë fetar që janë përcaktuar t'ju binden urdhrave të Allahut xhallashanu ve xhalla xhelaluhu dhe porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe mos e ushqeni, pra mos e ushqeni askënd, mos lejoni në sofrën tuaj të ulet askush që nuk është takva, nuk ka devotshmëri, nuk i ka frikë Allahu Gjellëshanuhu ve Gjellëgjellalu. Kjo është hadis i veçantë që ka nevojë për të komentuar. Por këtu ku jemi se si duhet ta kuptojmë këtë? Wallahi çdo ku njeriu mund të bëjë prova. Mund nëse ka kapital të madh, pasuri të madhe, dhe atë mund ta investon dikun, fiton mirë, sfiton, s'është punë e madhe. Mirë, po këtu tek feja nuk ka loj, nuk ka tallë. Nëse njeriu mendon që ta jetoj jetën e ti me shoqëri të keqe, me njerëz të këqij, edhe të bëjë një probë, këtë hajtë dhe të e kaloj këtë jetën tash kështu në këtë mënirë, si kur që donë e pëshë i ti, ma ai nuk i garanton askush se ma përsëri mund të këthejt dhe ta tjetë i shpëtuar në këtë dunja dhe në botën tjetër, ahiretin. Andaj kjo, nënkuptojmë se personi, njeriu, individi, është gjithmonë në metodologjin e shokut të ti, pra në rrugën e njëtë, kanë natyrë të njëtë dhe si sjellje të ngjashme me shokun e ti. Prandaj nuk është thënë kot më trego shokut me kënd rrin, do të tregoj se kush je. Pra e kupton se në bazë shoqënisë ti e kupton se çfarë njeriu mund të jetaj edhe çfarë është duke bërë. Prandaj përmendet edhe një fjalë arabe ku thot shoku juaj është ai që ju tërheq drejt diçkaj. Pra kuptohet se në qoftë se ti je me shoqëri të mirë islame fetare,
ata do të tërheqin nga xhamia, do të tërheqin pra nga agjerimi, nga bërja e punëve të mira, nga krijimi i obligimeve të Allahut xhalleshanu ve xhalla xhelalu. Në çfarë jeni në shoqërinë e keqe, në shoqërinë të cilat refuzojnë Allahun azza ve xhel, edhe kjo pra të ndalon. Andaj muslimani dhe besimtari asnjëherë nuk ja lejon vetes së tij pra të shoqërohet me njerëzit të cilët refuzojnë apo nuk e besojnë Allahun xhalleshanu ve xhalla xhelaluhu. Edhe në qoftë se ata do të jenë prindrit e tyre, do të jenë vëllezrit e tyre, do të jenë farefisit e tyre, në qoftë se ata janë kundër Allahut dhe të dërguarit, ai nuk shoqërohet me të. Pra gjithmonë besimtari i mirë, muslimani i mirë kërkon dhe mundohet që të gjejë shoqërinë të cilët vërtet e bën ta jetojë jetën sipas Islamit. Po cili është qëllimi i gjithë kësaj që fat më lë? Për qëllimin e kësaj që jemi duke folur se të gjejësh një shok që e ka frikën Allahut, që e don Allahun azza wa jall dhe që është i sinqert, janë flasin hadithe të shumta. Unë do të mundohem në pika të shkurtra të përmendim disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qëllimi i parë nuk ka dyshim se është arritja e kënaqësisë Allahut xhalleshanu ve xhallaluhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kush i posedon, kush i ka me vete tre cilësi, do ta shijojë ëmbëlsinë e imanit. E para ka thënë që Allahu dhe i dërguari i tij të jenë më dashur tek ai se sa çdo gjë tjetër. E dita që ta doj ndonjë person vetëm për hir të Allahut xhalleshanu ve xhallaluhu dhe ta uroj kthimin e tij në kufër, në mosbesim, sikurse që uren pra të hidhet në zjarr. Dhe kjo pra na tregon se kënaqësia e Allahut xhalleshanu ve xhallaluhu përveç di edhe ajo e mesit është që pikrisht ta doj një shok, ta doj një mik pra për hir të Allahut xhalleshanu ve xhallaluhu. Pastaj si qëllim tjetër me përveç që fitojmë kënaqësinë e Allahut xhalleshanu ve xhalla xhelalu, na fitojmë edhe dashurinë. Fitojmë dashurinë e Allahut për ne, në qoftë se e duam dikë apo bëjmë një shok. Edhe këtu përmendet një hadith kudsi ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu xhalleshanu ve xhalla xhelalu thot, dashuria ime është bërë obligim për ata të cilët duhen në emrin tim. Subhanallah, kush mund të obligon Allahun xhalleshanu ve xhallaluhu, kur e dim madhrinë e tij, madhështinë e tij, sa është se kush është Allahu xhalleshanu ve xhallaluhu. Mirë, po Allahu azza ve xhallaluhu është ai i cili vetë e ka obliguar veten e tij që ta don një person, një besimtar i cili e don një njeri tjetër në emër të Allahu xhalleshanu ve xhallaluhu. Pastaj thot, dashuria ime është bërë obligim për ata që shoqërohen në emrin tim. Dhe po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prana hadithin qudsi, ku Allahu xhalleshanu ve xhallaluhu thot, dashuria ime është bërë obligim për ata që vizitojnë, bëjnë ziaret njëri tjetrin për në emrin tim. Edhe këtu pra tregon se çfarë rëndësie dhe çfarë vlere ka, pra çfarë qëllimi ka njeriu ta ketë një shok që e ka frikë Allahun, që e donë Allahun xhalleshanu ve xhallaluhu dhe është i sinqert. Pastaj tregohet të një rast tjetër kur jemi këtu tek dashuria e Allahut xhalleshanu ve xhallaluhu, tregohet një rast kur një njeri ka marrë rrugën për të shkuar për të vizituar dikën larkë në një fshat tjetër. Edhe Allahu xhalleshanu ve xhallaluhu dërgon një melaqe, një engjëj në formë të njeriu dhe e pyet ku je duke shkuar, thot jam filluar të shkoj të vizitoj filanin për hir të Allahut xhalleshanu. E pyet meleku, thot, a je i afërt në gjak apo ke ndonjë farë interes? Jo, thot, vetëm për hir të Allahut azza wa jall. Atëherë meleku i tregon dhe thot, un jam i dërguar i Allahut, pra jam një melaqe i cili Allahu xhalleshanu ve xhallaluhu më ka dërguar të them se sikur ti që e don atë për hir të Allahut xhalleshanu, edhe Allahu azza wa jall të don ti, pra çështu njëjtë. Edhe një hadith me lejoni ta them në lidhje me këtë kur jemi duke folur për qëllimin. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që transmeton Omeri radhiyallahu anhu, thot se në ditën e kiametit rreth arshit të Allahut xhalleshanu ve xhallaluhu do të vendosen podiume, pra shatore, si themi ashtu, prej drite, prej nurit, mbi të cilët do të qëndrojnë njerëz që kanë veshur rroba prej nuri, prej drite, dhe ftyrat e tyre do të ndriçojnë. Nuk janë as pejgamber, as
shahida, as dëshmor. Sahabët këto ishin të interesuar të pyetin, thënë, ja Rasulullah, po kush janë ata? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, janë ata njerëz të cilët e kanë dashur njëri tjetrin për hatër të Zotit. E kanë dashur pra një shok për hir të Allahut xhalleshanu huwa xhalle xhelaluhu, dhe nuk e kanë pat as afërsi gjakut dhe pas as një farë lloj miqësie dhe as për shkak të pasurisë, të interes, apo ndonjë interesi tjetër, vetëm për Allahun Gjellëshanu e Gjellëshanu. Dhe për këtë, Allah Azze Vajtel i ka bashku në këtë vend. Pra, paramendoni, ka thënë edhe sahabt, edhe pejgamberët e Allahut, edhe shahidët do t'i kenë zili që këto njerës në ditën e kiametit, pra, pse Allahun Gjellëshanu do t'i ngrenë në këto grada të larta. E pra, shihe se çfarë qëllimi në qofë se ne shoqërohemi me këta, edhe pse ka edhe shumë hadithe tjera që flasin për këtë, për përshkak të kohës. Mendoj se do të jenë, sa për t'i kuptuar, do të jenë të mjaftueshëm. Hoç, cilët janë në cilësi që duhet t'i ketë një shok që të kemi të pandashëm? Cilësit, apo sifatet e një personit të cilët neve duhet t'a kërkojmë, dhe t'ja kërkojmë ata gjëra, që i ka, përgjigjen më të saktë ka dhënë dietari i njohur Ibn Jauzi, Allahu mëshiroft, kur ai ka dhënë përgjigjen shumë të bukur kur ka treguar se çfarë shokësh duhet të gjejnë. Dhe ka treguar pesë cilësi. Unë do të kisha thënë që këto pesë cilësi neve së pari kur ti ndëgjojmë, nuk do të thonë se vetëm na ti kërkojmë prej dikujt që ti ketë këto pesë cilësi dhe ta bëjmë shok, ta bëjmë mik, po para duhet ti bëjmë vetë ne. Për shkak se edhe dikush tjetër do të duhet na i kërkojë neve, a i kemi këto pesë cilësi, pesë sifate për të na bërë shok. Dhe më mirë do të ishte që neve vetë përmirësohemi dhe ti plotësojmë këto gjashtë, këto pesë cilësi, pesë kushte dhe pastaj ti kërkojmë edhe prej të tjerëve. Dhe ka thënë nën pikën e parë ka thënë që të jetë i mençur. Shoku që dëshiron ti, ti jesh i pandashëm me të, kërko që ai të ketë mençuri. Nga se mendja është kapital i madh dhe nuk ka të mira, nuk ka bereqet me një shok i cili është i marë. Mundet ajtë të ketë cilësi i tjera, mund të ketë gjëra të mira, me por në qofë se është i marë, aj mund të dëmton bile dhe kur ti ke më të e për nevoj. Me lejoni të tregoj një fabull, apo një tregim që tregohet në lidhje me këtë, se një vërtet njeriu duhet të kërkojë një shok të mençur. Tregohet se një njeri duke punuar në mal diku ka gjetë një ari të vogël, një arush të vogël dhe e ka marrë në shtëpi. Dhe kur e ka marrë në shtëpi, ai duke u dhënë ushqim, duke u kujdes për të, afrohen pra bën shoqëri shumë të ngushtë njëri me tjetrin. Pastaj kur rritet ariu, ai fillon të marrën rrugë, del, fillon ecën dhe ajo i kanë ndihmuar, e kanë mbrojtur nga egërësira tjera, përshkak se e din mirësin që ja ka bua ki. Një ditë prej ditëve ki në mal bie me fletë. Dhe duke fletur, një mis fillon të i rëtullohet rrëth balit. Rrëth, nuk e len të zënë gjumë i rahat. Dhe ariu e shikon, donë të shpëtojë nga se i dhimbet, me të vërtet se shoka ka, të tash miza nuk e len, dhe vendos të ambit mizën. Dhe e merë një gurë të madhë, dhe pret ku do të ndalet miza. Dhe miza pikrisht ndalet në ballin, në kokën e atij shokut apo mikut të ariut. Dhe ai tamam kur ndalet dhe i bjen mizës dhe e mbit. Po vërtet e mbiti mizën, ama e mbiti edhe shokun. Ja çka bën shoku i marr, pra kur nuk din dhe kur nuk e ka mendjen. Dhe kjo na tregon se vërtet ai edhe nga dashuria, pra nga se ariu dëshironte që ato ta zënë gjumi, mirë po ja e mbiti edhe shokun për një shkak të mizës kur kishte mundësi ta mbrojë. Edhe ka shumë shok të tjerë, njerëz të cilët ekzistojnë, nga se nuk kanë mençuri, nuk kanë mendje ashtu siç duhet, edhe kështu pra mund të çon rrezik edhe nga dëshira e tij që ka për ti. Pastaj cilësia tjetër që duhet ta ketë një besimtar apo një njeri, një shok i mirë që neve duhet ta kërkojmë apo siç tham, apo duhet ta plotësojmë edhe ne vet për të na bërë dikush tjetër shok, është të ketë sjellje dhe moral të mirë. Nga se edhe sjellja e mirë është e domosdoshme në këtë. Mos ndalemi në çdo pikë, vetëm desha ti përmendi për shkak se nuk na mjafton koha. Tjetra është e që mos të jetë mëkatar, mos të jetë gjunahçar, nga se mëkatari
mëkatari, ai gjunaqari që i bën mëkat Allahu xhelleshanu ve xhelle xhelaluhu, pra nuk është i mirë edhe për na. Nuk themi se nuk ka njeri që s'bën gjuna, po, mirë po, s'paku ta shoh veten e ti se çfarë mëkate është duke bërë dhe anpre atinë që pendohet shpejt, para mendoni të bësh një shok që nuk e ka frikë Allahun xhelleshanu ve xhelle xhelaluhu, jo që i bën mëkat Allahut azza ve xhel kur është vet, por edhe para teje. Se ka dërt, ha, për shembull Ramazan, koha në namazit, nuk vin të falë namazin me ti bashk, edhe kështu me radhë vazhdo. Andaj, bën mëkate pa kur një farloj dërti, gajle, edhe para teje. Edhe ta shmendoj që edhe ki shok nuk javlen, pra në qëfë se e ka këtë cilësi. Pastaj, është e shoku tjetër që duhet të kërkojmë, mos tjetë bidatxhi, mos tjetë ndjekës i risive, nga sa ai të largon prej urnave të Allahut xhelleshanu ve xhelle xhelalu, të largon prej porosive, prej sunetit pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe të nxit sa më tepër, pra më të rëndësishme për të janë rrisit, bidatet, sesa obligimet urnat e Allahut xhelleshanu ve xhelle xhelaluhu. Dhe e pesta, mos të jetë nga ata që lakmojnë dunjën. Edhe këtu duhet me varë shumë, nga se sot mendoj se janë shumëzu shumë këto njerëz, të cilët ti sa herë që fillon ti shpjegosh, t'ia kujtosh fjalën e Allahut, t'ia kujtosh dinin e Allahut, t'ia kujtosh frikën e Allahut, t'ia kujtosh ahiretin, t'ia kujtosh xhenetin, xhenemin, ai fillon më një herë të merret me këtë dunjë, filani ka fitu kaq, ai politikani kaq, pse ai bën kaq, për të fug gjithmonë zhvendos prej asaj të cilët kemi dobi në gjëra të cilët nuk kemi dobi. Pse e bëjnë kët? E bëjnë pikërisht pse janë lakmues të kësaj dunjaje. Dhe gjithmonë ata, edhe në qofë se ti dëshiron, ta marish aton, ta drejtojsh në rrugën Allahut Gjellëshanu e Gjellë Gjellan, ata të zhvendosin. Prandaj, këto 5 cilësi janë shumë me rëndësi që neve duhet t'i kërkojmë nga një shok që t'i ketë dhe për t'a bën shok të pandashëm. Edhe na vetë t'i bëjmë ata, por edhe nga shoku tjetër. Po që për shkak se nuk në mjafton, koha ka mundësi për të lëshikojë si tanë një mesaj të shkurtë? Mesajë im është që të kemi shumë kujdes në kohën e sotit, që gjithmonë të mundohemi nga se edhe shoqëria e jonë ka ndikim shumë të madh edhe për botën e ahiretit. Unë do të përfundoj me një hadith madhështor për të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se polemizimi më i madh që do të jetë në ditën e gjykimit do të jetë kur di shok që askushi nuk do ta marr guximin të shkojë të thotë Allahu xhelleshanu ve xhelle xhelalu për të bënë ndërmjetësim, këtë do ta marr guximin shoku i mirë dhe do të shkon kur më pasi ata trajtohen dhe të hyjnë në xhenet, dhe kur ata shohin se nuk e ka atë mikun e vet apo shokun e vet të ngushtë, do të drejtohet Allahu xhelleshanu ve xhelle xhelalu thotë o Zot, filani ishte shoku im, ishte miku im, u falte me mu bashk, agjeroshim bashk, lexonim Kur'an bashk, mirë për disa mëkate, nuk është tu me na, është në zjarë. Allahu Gjellëshanu ve Gjellë Gjellaluhu do të thotë shko edhe në zjere mere me veti. Dhe këtu, çka na jep të kuptojmë kjo? Na jep të kuptojmë që neve shokët tonë t'i kemi ata të safit, jo ata të kafes, që i kanë merak bastore, që i kanë merak pire në alkoholit, që i kanë merak zbavitjen amoralitetin, nga se këto nuk do të kërkojnë neve në ditën e gjykimit të na marrin në xhenet. Por ata të cilët je fal bashk, ke agjëruar bashk, ke lexuar Kur'an bashk, ke mësuar diçka të mirë bashk, ata do të jenë ata të cilët do të kërkojnë tek Allahu pra si ndërmjetësues për të shpëtuar ti dhe thua se dikon do ta kap zjarmi deri mbi zogët të kamës, dikon deri mbi gjunj, do ta bën dënimin Allahu xhelleshanu ve xhelle xhelalu. Pastaj shokët e tyre do të janë shkaktarë që do t'i nxjerrin. Është hadithi shumë i gjatë, por përshkaktohet vetëm e desha të përmendi se kush duhet të jenë shokët tonë, të cilët neve duhet t'i përmendi, t'i bëjmë shok. Andaj mundoheni që të shoqëroni me njerëzit që e duan Allahun, që e kanë frikë Allahun xhelleshanu ve xhelle xhelalu, që janë të sinqertë, nëse prej tine do të kemi dobi edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër, ahiretit inshallah. Po që falimderit që ndajtë të kohë të jeni pjesë këti emisioni dhe lusë Allah në zëhë gjelë që i shpërblej me gjennë e dulë firdevës, inshallah. Falimderit, Allah ju shpërblej dhe juve për ftesën, dhe Allah ju dhe është sukses.
Shikoj së ndëruar, kjo ishte e gjitha sa i përket këtij emisioni. Ne këtu do ndahemi, bashkë takohemi në emisionin e radhë. Deri atëherë qofshin në mbrojtje të Allahut subhanehu ve teala. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ummi hayati u jannati, enti uyuni u basmeti, hubbik shu'a'ib mujti, والشعر من حبك يسيل والشعر من حبك يسيل لك قلبي سعادة